cimeve, çka thot Oda Amerikane e Kosovës për këtë çështje? Pse është pra veprimi gabuar? Atëherë, një çështje goxha jo popullore për të mbajtur qendrim të kundërt, por megjithatë ne besojmë që në vazhdon e këtyre politikave goxha populliste, të cilat i kemi parë viteve të fundit, drejt dikush duhet dalë dhe ta thotë të kundërtën. Megjithatë është masë pa precedent kjo e cila është iniciuar nga ana e deputetëve të partive parlamentare opozitare në këtë rast, e ashtu siç ka qenë masë pa precedent edhe në vitin 2020, kur është mbështetur edhe kur është shtyrë përpara nga ana e qeverisë kryesuar nga edhe hequr nga kryeministri Abdullah Hoti atko. Kjo është sikur për krizat cilat janë shkaktuar qoftë nga pandemia COVID-19 ose në këtë rast për shkak të ngritjes së madhe të çmimeve të produkteve të ndryshme, qytetarët i tërheqin kursimet e tyre për të ballafaquar me krizën, kur do duhet ishte krejt e kundërta. Pra shteti të ndërhynte, shteti të kishte edhe rol reaktiv në këtë rast, po të kishte edhe rol proaktiv, duke e ditur që ky ndoshta është vetëm fillimi i krizës, edhe muaj më të vështirë mund të pasojnë këtu etutje edhe për shkak të luftës në Ukrainë, meqense është thënë edhe nga ana organizatave prestigjioze ndërkombëtare që ky inflacion që i kemi edhe këto çmime të larta të produkteve edhe kjo koste e ngritur e jetesës është edhe për shkak të luftës në Ukrainë. Tash këtu kërkohen veprime proaktive edhe veprimet ad hoc, veprimet që kanë efekte afatshkurta edhe që kanë efekte negative në ekonomi, siç është kjo e tërheqjes së kursimeve pensionale, realisht nuk ndihmojnë këtë aspekt. Unë i kuptoj qytetarët cilë balafashon me një kostet të ngritur të jetesës, po me gjithat, kjo është arsua pëse këna kemi shtet, drejmë për të thënë fare më thjesht. Pra, ju... Të më thënë që shtetit duhet të aktivizoj mekanizmat e ti edhe të dalë në ndim qytetarëve dhe ju qytetarët që kontribuojnë me të atimet e tyre në mënyrë të vazhdueshme, ta shti të rheqin edhe kursimet pensionale edhe të balafashon, të alesojnë vetë, ta lecojmë vetë këtë sfidë e cila, me cilën po balafaqohemi. Argumentet e Odës Amerikane prajën këto, dhe me thënë, duke të kurur fondin pensional, ne realisht cenojmë edhe prospektet për një jetë të dinitetshme në moshën e pensionimit, pra në moshën 65 vjeç, atëherë kur nuk kemi matyrat të tjera, edhe kur pensioni është i vetmi burim i të ardhurave për shumë qytetarë cilë të mbrinë moshën e pensionimit, po ajo që farë ndodhë është që në gjajshëm si në vitin 2020, kur është mundësuar të rheqja një pjesë të fondeve të kursyra pensionale, edhe tash, po që se mundësohet e njëjta, po edhe në vitet në vijim, nëse mundësohet së rishë e njëjta, me qenë se po thëmi, kriza nuk merë fund këtu, kriza nuk ka, ndërshëta kjo është... Pak parashikimet janë edhe më të zeza... Edhe më të zeza se sa që... Pjesën e mbetur të vitet. Absolutisht po, kështu që kjo, po që se bëhet një precedent i tillë, edhe me qenë se është një veprim populist, atë realisht, ne kemi thënë fare thjesht në parashitit e tjera, le të akorduemi të gjithë të ambyllim fondin pensional dhe atëherë s'pa ku kalojmë në një sistem më liberal pensional, në gjashëm si në shtetet e bashkuarat e Amerikës, ku vetë individet ne në këtë rast pajtojemi që në moshën 65 vjeç e tutje, nuk do të kemi kur far fondi i cili do të aktivizohet për të nga garantuar mbijetesën tonë se një standard më të dinitet shumë të jetesës. Arsyeja tjetër është që një pjesë e këtyre fondeve, dhe këtë nuk e kam vënë rejtë, është nga dikush tjetër, asë nga fondi monetarë ndërkombëtar, asë nga institucionet të tjera ose ekspertë të tjerë, është që një pjesë e fondeve të trustit, me gjithat janë të investuara në blerjen e bonave të thesarit, bonave sovrane ose bonave nacionale, bonave shtetërore të thesarit, edhe kjo e redukton mundësin, pastaj që shtetit menaxhoj ose të hyj ose të arrisë borxhin publik me mjete me kushte më të vëlitshme, edhe kjo pastaj ndikon edhe më të shpejta. Edhe në investime publike, edhe rrjedhëmisht ngadalëson edhe rritjen ekonomike. Varfrohet potencialisht edhe buxheti i shtetit. Pasojat negative, siç e kemi thënë, ne janë shumë më të mëdha se sa që janë përfitimet afatshkurta, ani pse përfitime ka. Do të thonë ne asnjëherë nuk i kemi fshehur faktin që ka përfitime. Do të thotë me pse se mundësohet ose ka lënë. Po bëhet fjalë për 300-400 milion euro që mund të hyjnë në qarkullim në një periudhë shumë të shpejtë. Po, dhe përfitimet janë shumë dimensionale, do të vetë qytetarët kanë mundësi që të blenë ose të konsumojnë qka dëshë, ata kanë nevoj me ato mjetët cilat mund të tërheqin, po të njëtë në kohën, atyresht rritja qarkullimit në ekonomi për 300-400 milion euro ka dhe efektet të shumë fishta ekonomike, ashtu si shka dhe për vetë
fytyrat buzëtore të shtetit, me qenë se rritja e aktivitetit ekonomik pashmangshëm që krijon bazë të re për mbledhje të tatimeve ose të hyrave buzëtore nga ana e